Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni sipërziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nxjerr nga fyti dhe mushkërit gëlbazën, receta natyrale me 2 përbërës që të marrësh frymë lehtë. Nëse vuani nga problemet të mushkërive, astma, bronkiti ose nëse keni koll të vazhdueshme, ne do ju paraqesim një mënyrë natyrale si të reduktoni këtë problem derisa të merrni një trajtim të specializuar nga mjeku. Përbërësit që u duhen janë 500 gram qep, 500 gram sheqer, 2 kokra limoni, 1.5 litër ujë dhe 7 lugë mjalë. Përgatitja e kësaj recete sipas Elcait bëhet në këtë mënyrë. Hidhni sheqerin në një tenxhere dhe lini në zjarr të ulët derisa të marrë ngjyrë kafe. Pritni qepën në kubik të vegjël dhe shtojini në sheqerin e shkrirë. Më pas hidhni ujë dhe lini derisa të vlojë. Pasi të ketë vluar, hiqeni nga zjarri dhe lini të ftohet në temperaturë ambienti. Pasi uji me qep dhe sheqer të jetë ftohur, shtoni mjaltin dhe lëngun e 2 kokrave limoni. Hidheni përbërjen në një shishe qelçi. Përdoreni këtë në mënyrë të rregullt nga një lugë çaji. Ju mund ta përdorni edhe të tretur në një gotë me ujë dhe kështu do të ndiheni më të lirshëm edhe nga problemet të frymëmarrjes. Ju bëjmë dije se kjo është një mënyrë alternative e cila do ju ndihmojë shumë në lehtësimin e problemit tuaj derisa të merrni një trajtim të specializuar. Problemet e mushkërive janë në kthyer në një problem mjaft shqetësues kohët e fundit. Kryesisht edhe me ndryshimin e stinës, ato po përbëjnë një faktor ndikues të drejtë në efekte të ndryshme për shëndetin. Prandaj, për këtë arsye kemi përzgjedhur disa metoda të cilat ju ndihmojnë në hapjen e rrugëve të frymëmarrjes, në përmirësimin e kapacitetit të mushkërive dhe uljen e inflamacioneve derisa të merrni trajtimet më të specializuara. Terapia me avull mund të jetë një lehtësues i shqetësimeve tuaja. Thithja e avujve të ujit shton lagështi në ajër, gjë e cila ndihmon në lirimin e menjëhershëm të rrugëve të frymëmarrjes dhe nxjerrjen e mykut prej tyre. Kështu do të ndiheni edhe më të lirë. Çaji i jeshil përmban antioksidantë të cilët kanë në veti që reduktojnë inflamacionin e mushkërive. Ushqimet antiinflamatore të përfshira në dietën tuaj do ju ndihmojnë në këto lehtësime. Këshillohet të përfshini në regjimin tuaj sa më shumë ushqime antiinflamatore, çka do të sjellin rezultate konkrete pozitive edhe për shëndetin tuaj. Prandaj mos nguroni që t'i përdorni këto receta si një zgjidhje lehtësuese për të përmirësuar gjendjen dhe për të evituar kështu edhe komplikacionet. Ndjekja e këtyre recetave në kushte shtëpie është sigurisht edhe një proces i mirë i cili do të lehtësojë gjendjen tuaj dhe do të sjellë një lehtësim të mirë të sistemit të frymëmarrjes. Nëse prej kohësh tashmë vuani nga shqetësimet e frymëmarrjes, atëherë mund t'ju vinë në ndihmë edhe këto receta në kushte shtëpie, të cilat do t'japin rezultate fantastike. Receta në këtë video do të jetë efikase për lehtësimin e frymëmarrjes dhe sekrecioneve. Përbërësit që u duhen janë një copë xhenxhefili 2 cm, 100 ml ujë, 100 g me mjaltë, 4 lugë gjedhe me lëng limoni. Përgatitja e kësaj recete bëhet në mënyrë të thjeshtë dhe mbi të gjitha shumë efektive për të përmirësuar gjendjen tuaj dhe për të lehtësuar kështu edhe komplikacionet. Prandaj, nëse doni që të përdorni këtë recetë, duhet të filloni ta përgatisni atë. Zjeni xhenxhefilin në një çajnik me ujë për 10 minuta. Më pas, hidheni atë gjithashtu edhe në një filxhan. Shtoni mjaltin dhe limonin dhe e lini përbërësit të rinë gjatë gjithë natës. Këshillohet në mëngjes të filloni të konsumoni pjesën e mbetur dhe ta vendosni në frigorifer për ta konsumuar në vijim. Është një mënyrë alternative e cila do të sjellë rezultate konkrete në lehtësimin e frymëmarrjes, gjithashtu edhe kundër komplikacioneve të tyre. Sigurohuni të ndiqni këto metoda në kushte shtëpie si një zgjidhje alternative. Ju gjithashtu mund të përdorni edhe mjaltin. Mjalti është i fuqishëm kundër problemeve të virusave dhe lehtëson inflamacionin. Gjithashtu do t'japë edhe lehtësime të mira për sistemin e frymëmarrjes. Përkujdesja për mushkëritë është një hap i shkëlqyer për të mundësuar mbrojtjen nga probleme të ndryshme. Në këtë video do të mësoni për ushqimet që pastrojnë dhe detoksifikojnë këtë organ të rëndësishëm. Në dietën tuaj mund të shtoni gjithashtu edhe përfshirjen e çajit jeshil. Një alternativë shumë e mirë ushqyese për këtë aspekt
dhe mund t'jap gjithashtu mbrojtje më të mira ushqyese. Nëse doni të përmirësoni sistemin e qarkullimit të frymëmarrjes, atëherë mund të përdorni produkte sa më të mira natyrale, të cilat në kushte shtëpie do t'japin rezultate fantastike edhe në mbrojtjen e sistemit tuaj respirator. Një prej këtyre produkteve më të mira të cilat duhet i përfshirni në dietën tuaj në çajrat e ndryshëm. Kryesisht çaji jeshili përfshirë në dietën tuaj sigurisht që do t'jap rezultate fantastike për mbrojtjen e sistemit të frymëmarrjes dhe mbi të gjitha lehtësimin e problemeve të tyre. Në vend të çajit jeshil mund të përfshini gjithashtu edhe çajin e kamomilit. Si një lehtësues i sistemit të frymëmarrjes dhe jo vetëm, kamomili është një nga alternativat më të mira ushqyese për t'u përfshirë në dietën tuaj. Kamomili i përfshirë vazhdimisht në gatesat tuaja ose edhe në formën e çajit do të përbëjë një faktor ndikues në lehtësimin e sistemit të frymëmarrjes dhe përmirësimin e gjendjeve tuaja ushqyese. Gjithashtu mund të përdorni edhe lëngun e karrotës të përzier me mjaltë si një lehtësues për frymëmarrjen. Është një mundësi e shkëlqyer për të rritur kapacitetin e frymëmarrjes dhe për të mbajtur larg komplikacionet e tij. Ekspertët e cilësojnë karrotën të kombinuar me mjaltin si një nga alternativat më të çmuara për mbrojtjen e kapacitetit të frymëmarrjes, gjithashtu edhe për të evituar komplikacionet e tyre. Përdorime të tilla sigurisht që do të jenë alternativa të çmuara në mbrojtjen e sistemit të frymëmarrjes dhe mbi të gjitha në lehtësimin e problemeve të tyre. Është e rëndësishme që të mos neglizhoni gjithashtu edhe konsultat me mjekun për të evituar çdo komplikacion të mundshëm. Problemet e frymëmarrjes po kthehen në një kaos total për organizmin dhe si të tilla duhet të mbahen nën kontroll përmes produkteve sa më të mira dhe natyrale, të cilat do t'japin rezultate fantastike në mbrojtjen e shëndetit të mushkërive dhe në lehtësimin e problemeve të tyre. Ndaj, nëse doni që të përmirësoni frymëmarrjen tuaj, atëherë duhet të përdorni edhe receta të thjeshta, të cilat i keni në kushte shtëpie dhe sigurisht që do t'japin rezultate të mira në mbrojtjen e kapacitetit të mushkërive. Në dietën tuaj mund të shtoni lëngun e limonit. Sipas të dhënave, lëngu i limonit është i pasur me antioksidant dhe me acidin folik. Pijeni lëngun e limonit në mënyrë të rregullt në dietën tuaj. Do të përbëjë një faktor të mirë ndikues në rritjen e kapacitetit të frymëmarrjes dhe mbi të gjitha do të jetë një aleat i çmuar i sistemit tuaj të frymëmarrjes. Ndjekja e këtyre trajtimeve në kushte shtëpie do të jetë një mundësi e çmuar edhe për sistemin e frymëmarrjes. Xhenxhefili është aleat i mirë kundër problemeve të këqija. Ai lehtëson dhe eliminon sekrecionet bllokuese të mushkërive. Ushqimet e pasur me antioksidant gjithashtu nuk duhet të mungojnë në dietën tuaj. Ushqime të tilla si spinaçi, frutat e pyllit, brokoli, peshku, rrushi janë ushqimet më të mira për t'u përfshirë në dietën tuaj. Ato do të luajnë një rol pozitiv në lehtësimin e problemit të frymëmarrjes dhe sigurisht do të përbëjnë edhe një faktor ndikues në të mirë të shëndetit tuaj. Ekspertët këshillojnë një listë me produkte të cilat nuk duhet të mungojnë në shtëpinë tuaj. Ndër to është edhe mjalti, i cili sipas studimeve të cilave u referohemi sipas Del Site, duhet të përdoret krahas xhenxhefilit për të lehtësuar kollët dhe problemeve të frymëmarrjes. Përgatitja e kësaj recete është shumë e thjeshtë. Zgjeni 500 ml ujë dhe shtoni xhinxherin e prerë në feta të holla. Rreth 10 cm gjatësi e rrënjë xhinxheri është më së mjaftueshme. Xhinxheri vlohet për 5 deri në 7 minuta dhe më pas hiqet nga zjarri dhe lini të ftohet pak. Shtoni rreth 200 gram mjalt dhe pasi të ftohet të gjithë përzierja mund ta mbani në frigorifer dhe ta konsumoni çdo ditë. Të konsultuarit me ekspertët mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë edhe për lehtësimin e problemeve të frymëmarrjes, citojnë edhe mjekët. Ndaj, për të përmirësuar kapacitetin e frymëmarrjes suaj, duhet të ndiqni edhe zgjidhje më të thjeshta natyrale në kushte shtëpie, të cilat do t'japin rezultate fantastike në mbrojtjen e kapacitetit të mushkërive dhe në lehtësimin e shqetësimeve të tyre. Gjithashtu është e rëndësishme të evitoni edhe ambientet ku ka shumë tym ose edhe personat e sëmurë. Vetëm kështu do ta keni më të lehtë të përmirësoni kapacitetin e frymëmarrjes dhe mbi të gjitha të lehtësoni problemet e tyre. Ndjekja e këtyre trajtimeve në kushte shtëpie sigurisht që do të përbëjë një faktor ndikues, por nëse gjendja juaj agravohet dhe rëndohet gjithmonë më shumë, mos nguroni të konsultohuni me mjekun tuaj specialist, pasi vetëm kështu do të merrni një zgjidhje përfundimtare. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë.
të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose të ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.